Dhe iki te piramida për të plotësuar formularin dhe futem brenda, shoh të gjithë pafund njerëz që po plotësonin edhe i them: Jo, jo, nuk e bëj dot." Edhe kthehem, dhe iki, po. Jo, nuk e bëj dot. Dhe shoqet e mia më marrin kështu nga rrobat, nga leckat. Po, nga leckat, totalisht dhe po, u shpejt. Urgjentisht firmos. Dhe më dhanë datën e audicionit. Unë iki, mbaj mend ka qenë Kamela Islamaj. Ah, ka qenë Kamela. Po, ka qenë Kamela në atë kohë, edhe vendos bëj disa prova dhe vendos këngën për audicionet e fshehura mbas edhe atyre po themi fazave që fazave paraprake që ishin. Që ishin fazat paraprake, që nuk dalin që nuk dalin në kamera, po, që janë përzgjedhja e parë. Dhe nga aty pastaj un zgjedh një këngë të Britney Spears totalisht të kthyer gjysmë akustike, Britney Spears. Mos më thuaj që ke zgjedh Toxic. Oh, kam pas fiksim. Po të betohem, e kam pas fiksim, se s'e maj mend. Jo. Të betohem Toxic o vino. Dhe kam pas me kitarë. Baby, can't you see I'm toxic? Po, tani kujtohet audicioni jot. Po. Po kështu siç e këndon ti duket sikur s'ka lidhje me Britney Spears. Pikërisht.